Përshëndetje komunitetit për programera, shpresoj që t'jeni mirë. Unë jam Anit Fetoj dhe sot po prezantoj projektin që kam përzgjedhur për projekt final gjatë këtij trajnimi, WordPress Web Design, SEO dhe ChatGPT, të cilën kam filluar gjithçka nga zero, vetëm me idetë e mia, jo duke marrë ndonjë template gatshëm apo diçka të tillë, ku dhe sot e lançova në browser me këtë domain, domethënë. Këtë projekt e kam punuar për një biznes i cili është dhënia e makinave me qiraç, domethënë rent a car, ku këtu fillimisht kemi një hënje, një titull. Fillimisht kemi headerin, këtu kemi logon, dhe pastaj këtu kemi një navbar, pastaj kemi një hënje, një titull dhe kemi një buton i cili na dërgon direkt tek kontakt. Pastaj kemi makinat të cilët i ofron ky biznes. Këtu kemi disa detaje, disa të dhëna, por kur klikojmë shiko detajet, atëherë na hapet kjo faqja dhe këtu kemi disa detaje apo disa informacione më tepër për makinat, disa foto, po ashtu edhe disa informacione këtu për të gjitha makinat kështu me radhë. Këtu poshtë tek futeri kemi edhe rrjetet sociale, Instagramin, Facebookun dhe numrin e telefonit për WhatsApp. Pastaj kemi blog, ku tek blogi kemi 3 blog poste, të cilët janë të bënë me SEO. Ku tek blogu i parë, tek blog posti i parë, si keyword është Rent-A-Car Kumanova. Domethënë kjo është keywordi. Këtu kemi vendosur në disa fotografi për ta bërë më atraktive. Këtu kemi një call to action, kështu me radhë. Po ashtu edhe blog posti i dytë, tek blog posti i dytë si keyword është Kumanova Car Rental. Kemi edhe të gjitha blog postet, domethënë kemi nga një external link. Kemi edhe këtu disa fotografi. Edhe tek blog posti i tretë si keyword është Rent-A-Car Skopje Airport. Po ashtu edhe këtu kemi një external link. Kemi disa fotografi. Edhe këtu kemi një call to action, kështu me radhë. Tek about kemi disa informacione rreth atij biznesi, disa informacione të shkurta. Kush jemi ne, çfarë ofrojmë, pse të na zgjidhni ne. Edhe kemi kontakt, ku tek kontakt kemi adresën, numrin e telefonit, emailën dhe orarin e punës. Po ashtu kemi edhe një kontakt form, të cilën nëpërmes kësaj mund t'i kontaktojmë atij biznesi apo diçka të tillë. Kaq ishte sa i përket projektit tim. Desha vetëm të falenderoj profesorin Ilir Neziri për punën e tij të palosme dhe për sqarimet e tij të qarta që na i dha neve si student për këtë trajnim. Po ashtu edhe profesorit Ilber Veliu, ku tek trajnimi i tij full stack web developer, morëm hapat e parë dhe ndërtuam një bazë shumë të fortë fal profesorit.